Ce-au zis ea nii? Ce-au zis? Ce-au zis mie tip BMW Saranda Targa me 185 km në orë shpejtësia. Një mjet tip Mercedes Benz Targa me 189 km në orë. Arsyeja ndalimit është mos përdorimi i ripit sigurimi gjatë drejtimit të mjetit. E gjobitur shumë herë nga policia rrugore. E gjobën e ke maksimale sot. Për telefon dhe për gjama të zi. Të shumë e dokumentat arsye ndalimit për dorimi aparatit celular. Përshëndetje, si jeni? Arsye ndalimit është se jeni konstatuar pa përdorur rrimën e sigurimit. Të lutem, lejen e drejtimit edhe dokumentat e mjetit. Je rasti përsëritur. Është disa herë që po gjobitesh për të njëjtën shkelje. Kështu që kësaj here gjoba do jetë maksimale 150.000 lekë vjetra, dhe herë tjetër bëni kujdes në zbatimin e rregullave të çakullimit.